nëse mund të ma... Atënat. Po Atënat. Atënat... Mbrëmjen e të shtunës. E të ose mëngjesin e të dielës. Po. Ishte një natë e të mërshme. Veç kështu mund të them. Ishte një natë e të mërshme sepse ishte një dhunë e paperceptueshme. Nga... Ju ishit brenda godinës së teatrit po, kombëtar? Unë personalisht jo, sepse po. Unë ndonjëherë deri në atë moment më këshilluan, më thanë, nuk do të ketë më sulm, dhe padyshim këtu kam një nga pengjet, edhe ika, sa shkoj në shtëpi, sa ika unë, ata sulmuan. Ndërko, aktivistët ishin brenda, kanë kundështuar policinë, kryetari i bashkisë ka thënë që ata kanë kundështuar policinë dhe për këtë arsye pengonin zbatimin e urdhrit. Absolutisht fare. Ata i masakruan në kuptimin e vërtet fjalës. Njerëzit ishin brenda kur ata kanë filluar shëmbjen. Kjo është e vërteta. Kishte brenda aktivistë që qëndronin ndërkohë që Fadroma godiste akoma. Neritan Liçaj, Juli Emiri ishin brenda në teatr. Mirella Karabina ishte brenda në teatr, Berti ishte brenda në teatr. Edhe ata filluan prishën në kohën që njerëzit ishin brenda dhe ne për këtë rrezikuar përfshir jetën e tyre. Po, pikërisht, ata rrezikonin jetën e njerëzve dhe ne do të bëjmë një kallëzim ndërkombëtar. Të desha ti u pyes, keni bërë kallëzim ligjor? Do të bëjmë, sepse në këto ditë kemi pasur askoj, jemi edhe të lodhur, kemi ne të tëra që rrim pa gjumë. Ata që e shkatruan atë teatr dhe që rrezikuan jetët e njerëzve. Kanë rrezikuar jetët e... Ne do të bëjmë një kallëzim. Kanë një pretendim që vjen nga përfaqësuesit qeprishëm, përfaqësuesit shtetror, që është kërkuar disa herë lirimi i godinës, mbaj në mënyrë të paligjshme një godinë nga qytetarët që ishin brenda. Që do thotë, përsa koha ishte pronë e bashkisë, ju s'kishit drejt ta mbronit. Ky është pretendimi i bashkisë. Është një zaptim, sipas tyre. Pa diskutim që është një zaptim, po është një zaptim për të mbrojtur qytetarinë në fund fundit. Sepse ata deshin të shkatronin dhe deshin të bënin dhe rastet të këtij lloji. Nuk ishte një formë tjetër mbrojtje, Budina? Absolutisht asnjë formë. Neve i kemi kërkuar her pas here, kemi protestuar për gati një vit e shtat, sa bën, domethënë tash janë rreth 2 vjet. Rreth 2 vjet në sheshin e teatrit kombëtar në një kohë që hynin edhe dilin ke teatri eksperimental dhe për më tepër, sepse e dëgjova dhe zotin kryetar të bashkisë, që thotë ajo ndërtesë ishte e pavlefshme, ishte e rrezikshme etj etj. Dhe në kohë hynin edhe në teatrin kombëtar. Kryetari i bashkisë tha që rrezikonte jetën tuaj dhe prandaj ndryhyn. Dhe kjo të më falni, po është një gënjeshtër. Aty në atë kohë që ne protestonim në sheshin e teatrit, në shesh. Po. Vinin dhe bënin prova gruaja e drejtorit të teatrit kombëtar hynte me fëmijët. Në maj të vitit që shkoi, ata që thonë tash që ajo teatri eksperimental që ishte pjesë e jo, në teatrin kombëtar. Në teatrin dhe ne nuk i ngacmonim se ne ishim jemi njerëz të qytetruar, nuk kemi ne të rrim të rraj njerëzit.